prej 20 tetorësh së bashku me ministrin e punëve të jashtme zoti Mitri Hasani me stafin e ministrisë së punëve të jashtme dhe së bashku me stafin e ambasadës shqiptare në Izrael kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm me të gjithë shtetasit shqiptar të ndodhur në Izrael me porositë të ministrit kemi qëndruar pranë tyre për të asistuar në të gjitha nevojat e tyre përgjatë qëndrimit ose largimit të tyre në Shqipëri gjithashtu jemi në kontakt dhe u kemi qëndruar pranë të shtetasve nga Kosova Mali I Zi dhe Maqedonia e Veriut. Në emër të qeverisë shqiptare ju garantoj që të gjithë shtetasit shqiptarë që ndodhen aktualisht në Izrael, jetojnë dhe punojnë këtu janë prioriteti ynë në këtë moment dhe janë të lutur të kontaktojnë me ne për çdo nevojë që ato kanë për qëndrimin apo largimin e tyre nga Izraeli. Në bashkëpunim edhe me strukturat izraelite kemi bërë të mundur largimin e tyre që nga dita e djeshme një proces ky në vazhdim sipas kërkesave dhe nevojave të